E mbështetur nga qeveria zvicerane, Shkolla e Mesme Profesionale Shtetërore Alimi Fthiu në Elbasan, zgjedhja më e mirë për profilet industriale. Mësimdhënie me metodat bashkohore edhe në kushte distancimi social. Praktik profesionale pranë bizneseve më të suksesshme. Në drejtimet, shërbim mjetesh transporti, mekanik, elektroteknik, ndërtim, geodezi. Shkolla e Mesme Profesionale Shtetërore Alimi Fthiu zhvillon profesionistët më të aftë në rajon. Kanë filluar regjistrimet për vitin e ri akademik 2020-2021. Zgjidh arsimin profesional për një të ardhme të sigurt.